Mirë ngjarës, përshëndetje për gjithë shikuesit nga Unë Handicap Gjyë, mirë se vini në transmitim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjes në sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe jo, deri në orën 9 dhe ju së bashku, si çdo mëngjes, me programin Shtypi Ditës dhe jo. Fillimisht edhe sot do të kemi një njemi me titull kërësorit të gazetave për sot, çfarë shkruhet në gjithat përditshmet që kanë mbritur në redaksi në numrin e kësaj të martë për datën 1 tetor të vitit 2024. Do të shohim lëvizjen që rregullimin e automjeteve dhe do të kemi mundësi që të komunikojmë së bashku në lidhje me temën e ditës. Pra besoj do të kemi mundësi që të komentojmë edhe mund të votoni sondazh.tv për atë që ndodhi dje në parlament, aksionin e Partisë Demokratike të opozitës, pra ku u dogjën edhe karriget e kuvendit në Obor, sendet forta ndaj kryetares kuvendit Elisa Spiro Pali dhe si e vlerësoni, si e komentoni këtë aksion. Paka shumë diskutimi të zgjedhshme, por pas dite pra kishin fakte konkrete. Mirë, duke i ruar të gjithëve një ditë dhe mbi gjitha një muaj të mbarë, me njërë nisim pasur në shtypit me gazetën Panorama dhe zhvillim kërësorë që eksaktësisht ka të bëjmë me kaosin në kuvend që ne do diskutojmë si tem dite. Rama, revolt kundër vendimit të gjykatës. Pra kaosin ku vend, Rama thot që është një revolt kundër vendimit të gjykatës. Djegja e karrigeve. Kryeministri Edi Rama reagoi dje pas kaosit të krijuar në kuvend nga opozita. Gjatë një takimi me anëtarët e Nismës, deputetë që duam, Rama publikoi një foto nga zjarri në oborrin e parlamentit që, siç tha ai, u ndez me karriget e deputetëve në shenjë revolte ndaj një vendimi gjykate. Teksa foli për ndikimin e politikës në shoqëri. Kryeministri u shpreh se ne përpiqemi të ndërtojmë, ndërsa ata të shkatrojnë. Bardhi shantazhohet në telefon nga mbreti Zog me emrat e personazheve të botës së krimit. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike bën padinë SPAK çfarë përmbajnë mesazhet, mund të lexoni më tepër në faqen 4, pra le të themi këtë histori. I rikthehemi zhvillimeve pas ditën e djeshme kryesisht. Ska më kompromis, Partia Demokratike protest në kuvend për burgosjen e Saljanit, çfarë ndodhi në 30 minuta. Flak në dyert e kuvendit, Spiro Pali përjashton flamur nokën dhe shpall vakancën, reagimi i Saljanit dhe paralajmërimi i Berishës. Në fotë janë momente djegje tensionit në kuvend, por edhe momenti djegjes karrigeve të deputetëve, jashtë kuvendit, pra në Obor. Analiza nga Xhezair Zaganjori. Bashkimi i Gjermanisë dhe roli i gjykatës kushtetuese në shtetin demokratik. Shpronësimet, lista me pronarët që marrin parat. E reportazhi nga Visar Zhiti në palatin e Skënderbeut në Rom, duke kujtuar gjyshërit. Nga Evarist Beshiri mund të lexoni rubrikën Histori Dosier, forca e karakterit dhe leadershipi, sa të jemun do bëhet drejtësi, si e mbrojti Ismail Qemali, libanezen nga zyrtari e sultanit. Mund të lexoni këtë histori në faqet 14-15. Së fundmi opinionet e ditës nga Myftar Barbulushi, mjek vjen opinioni me titullin Premtimi pambajtur i kryeministrit. Nga profesor Bardyl Musaj, PISA 2025 po troket, çfarë rezultate shpresim? Bëhet fjalë për arsimin. Mos riparo diçka që nuk është prishur, shkruan Aneta Voltaire. Gjitha opinionet me interes patjetër do të kemi të shohim pak më konkretisht në hapësirën tjetër të programit, ndërkohë lëm pas gazetën Panorama dhe numrin e kësaj të martë pra për datën 1 tetor, zhvendosim me gazetën Tema që është e radhës. Zhvillimi kryesor nga gazetën Tema, po ashtu pra ka të bëjë me atë se çfarë ndodhi dje në kuvend, rikthimi i kaosit dhe aksioni i Partisë Demokratike. E shohim me detaje, zjarri PD-ja ndez flak parlamentin. Në faqen 3, lexoni pra PD ndez flak parlamentin. Ervin Saljani nuk është në deputet, të njoftohet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për vakancën e mandatit. Arsye e protestës, cili është objektivi 7-tetorit të Berishës. Historia panjore Luigi Gurakuqit nga fëmiria deri kur u bë një nga baballarët e kombit. Luigi Gurakuqi është një nga personalitetet më të quajtura të lëvizjes sonë patriotike dhe demokratike, arsimore dhe kulturore në fundin e rilindjes kombëtare dhe të fillimeve të pavarësisë. Në faqet 10-11 mund të lexoni më tepër, është rubrika e përditshme Histori Dosier, por me zhvillime të ndryshme. U propozua për drejtimin e policisë së shtetit, kush është Ilir Proda, 43 vjeçari me 19 vite karrierë në polici.
Antena Brenda Familjes muli merr masat për seancën tjetër plenare. Banakere lokali tek shërbimet qeveritare, por sheike me pasuri dhe investime të mëdha. Opinionet e ditës me robazë shkruan gjithmonë veti kanë ndjekur. Shkrimi i radhës, opinioni i radhës në gazetën tema që pasurohet numri kësaj të martë nga Ardi Stefa, po sikur të jetë skenar, dhe nga Eduard Zaloshnja, cikli treditor i lajmeve të rëndësishme. Ne kam shtymin që kryesisht këtu kemi të bëjmë edhe me lajmin për krimin e shtetit Bektashi, apo dhe lajmin për dënimin e Ervin Saljanit. Ndërkohë edhe ato opinione do t'i shojmë më konkretisht në pjesën tjetër të programit, nga gazeta Tema, edhe një sy gazetës Dita, por me gjithçka pasqyrohet në faqen e parë. Detaje dhe analiza piromanët e mender opozitës. Ky është zhvillimi kryesor. Me kë kanë betejën? Po kërkojnë që Edi Rama t'u liroj Saljanin e mos t'u arrestoj Salion. Po Edi Rama, po da kishte aq fuqi, liron dhe hajdutët e vetë që i kanë për burgje. Kurvria politike dhe mbi të gjitha shfaqja teatrale e 2-3 qërave që bëjnë si të fortë, është flak me keqe, sa jo e ca karigeve të djegura para një parlamenti që vetëm parlament nuk është më që prej pazarit të 2008-ës. Nga faqa 2 dhe në faqen 5, pra jenë pasyruara zhvillimet e ditës djeshme në kuvend, normalisht pra dhe mënyrën si pasyruojnë në gazetën Dita. Nga Zef Mazi, ideja fluturake e shtetit Bektashi dhe krahasimi pa vend me Vatikanin. Qfar u tha, duhet të ndërpritet sa më parë, sepse bartë të rezishe jo të vogla, nuk luhet me zjarin dhe kryeministri, nuk e ka gjykuar si duhet këtë propozim, është leht të bëhesh gazi botës qka, fatkejsisht ka filluar disi në nëzë. Mali zi rezultati zgjedhjeve kryon situatë të paqartë në Podgoricë. Shojmë të rëzhvillime në gazetën Dita? Raporti, 1% zotron më shumë pasuri se 95% e pjesës tjetër të botës. Organizata Oxfam publikon shifrat mbi oligarkin globale, pra botërore, të super të pasurve që kontrollojnë ekonominë botërore, po minojnë çdo bashkëpunim për të luftuar varfërinë. Pra në botë 1% zotron më shumë pasuri se 95%. Shohim të tjera zhvillime. Nga Vehbi Hoti, historie pa njohur që nga fëmiria e Luiq Gurakuqit, episodet ku dëshmohet pse ishte kundër futjes së popullit në udhën e kryengritjes armatosur, disa zhvillime nga aktualiteti që mundi lexoni në brendësi. Vangjel Tavo nis punën në kryetimarës, bën edhe betimin. Prag lufte, SBA, mira ushtar shtes në linjën e mesme. Inteligjenca artificiale dhe rrjetet sociale, bëni kujdes, rubrika shëndetit, shenjat e mungesës së vitaminës A. E përfunduam edhe me gazetën Dita, për numri kësaj të martë, pra për datën 1 tetor edhe në këtë të përditshme, kalojmë edhe me sy gazetës Telegraf. Zoto dhe mërtiri në kërkim, gruaja ortake me 6.56% te One Albania. Dokumenti, Klodian Zoto është në kërkim nga SPAK dhe gjykata speciale, si dënuar me nga 8.5 vite burg për mashtrim, falsifikim e vjedhje në landfillet Elbasan, Fier dhe landfillin e Tiranës, por gruaja e tij vazhdon të shtojë pasurinë në kompanin strategjike të telefonisë celulare One Albania në masën e 6.56%, të cilat i bleu 2.000 euro, që do të thotë se kapitali totalet kompanisë One Albania janë 32.000 euro, jam ashtrimi me QKB-n ku fshihen miliona euro të ardhurë dhe fitime. Tensionet në kuvend, rikthehet kaosi politik në vend, deputetet e opozitës nxjerrin njërë sallës karriket në shenjë proteste për arrestimin e Saljanit. Marrëdhëniet Shqipëri-Itali, presidenti Begaj, pritin në një takim të veçantë deputetin italian D'Alfonso dhe një grup sipërmarrësish. Shënimet e profesorit Alfred Uçi, në këtë botë erdhëm duke qarë, Ricardi i III, hero apo dështak, ja historitë mallëngjyese për vdekjen e mbretërve. Kemi rubrikën politik, Rama, spitali ditor në QSOT me aparaturat më bashkohore.
Erjon Veliaj, vota për diasporën sot është realitet, falë Partisë Socialiste. Spiro Pali, barazia gjinore faktor progresi, drejtësi dhe paqeje. Himar, sot Vangjil Tavo, bën zyrtarisht betimin si kryebashkiak. Ndoshta ky është një shkrim që ka ngelur nga ditë e djeshme, sepse Vangjil Tavo e ka bërë betimin si kryebashkiak i Himarës. Pronari trualit pa ditë në prokurorin ndërtuesi në kullës Alban Tower, shoqëria me ndërtues Alban Xhaferin dhe projektuesi kullës shtetas italian Marco Casamonti mbajnë peng pronarin e trualit me kontratën e shkëmbimi, duke shpërfilur bashkin, prokurorin dhe spakun. Pronari trualit nuk lejohet të hyjë në pronat e tij, pasi ka konstatuar se nga ana e shoqërisë ndërtuese janë realizuar sipërfaqe ndërtimore anësore shtesë, duke futur në një thellësi mbi 2 metra në pronën kufitare, ashtu edhe në lartësi një apo dy katë shtesë, duke bërë kësisoj objektin të paregjistruesëm në Agjencinë Shtetërore të Kadastrës, ja kallëzimi penal për Alban Xhaferin dhe Casamontin. Profesor doktor Elmaz Sherifi, kur parlamenti quhet pushtet, nga burojnë pushtetet e tjera të shtetit, kuvendi nuk i zbaton vendimet e kushtetueses, ashtu si administrata nuk i zbaton vendimet e gjykatave. Kultura e vjetër e drejtimit po trondit themelet e demokracisë. Vjojmë në Telegraf, Kultur, Odise Paskali, skulptori i popullit që gdhendi historinë shqiptare në gur. Ja 600 veprat nga monumenti Skënderbeut, statuja e flamurtarit, shtatoria e qerqisë topullit, ushtari pa njohur, partizani fitimtar në Mauthausen dhe dëshmorëve të luftës antifashiste nacional çlirimtare. Mozaik dhe aktualitet, udhëtarët VIP me 500 euro të Wizz Air ngelen rrugëve të botës. Bana kire apo sheike me 6 makina, 6 apartamente dhe 180.000 euro. Gëzim Lojdia, letërsia në zhvillimin e Kongresit Partë të Shkrimtarve, Bashkim Koçi, si u deh politikan i lartë sovjetik me Rakis Krapari, Hysen Qëndro, ideja Mehmet Sheut për artin ushtarak në vend. Kiço Londo, si lë në 4 dhe në 5 tetor, shfaqen Agnesa e Zotit në Elbasan. Opinionet e ditës, nga akademik profesor doktor Anastas Angjeli mund të lexoni Qytetarët e Botës, kultura për një paqe të shëndosh e të qëndrosh. Me profesor doktor Sazan Guri, bimët medicinale në shërbim të shëndetit. Përfunduam edhe me gazetën Telegraf, kalojmë së fundmi në Panorama Sport, do gjimë të marim zhvillimet sportive të ditës. Pa tjetër që me futbolin në vend dhe më pas me atë në arenën europiane, sepse kemi dhe ndeshje të Champions League mbrëmjen e sotme, pra zbret në fush kompeticioni europian më i rëndësishëm për klube. Matondo, partizani për titull, hadroj më i miri. Mes fushori i cili u shit në Turqi, rikthehet të flasë për demat dhe deklaron u mungon një siun. Nga golat të pikët, skuadra aktuale si fotokopje e sezonit kaluar. Mund lezonin faqen 2, pra çfarë ka thënë Matondo, ishë futbolisti Partizanit, por dhe analiza për këtë ekip. Kombëtarja, Silvinho rikthen Muçin, Risia është fantazisti pajaziti. Ndeshjet me Çekin dhe Gjergjin në tetor, Medon Berisha do të mungoj për dëmtimit, ndërsa Rejmana i mban pezu listën edhe Rejmana i vion tjeti dëmtuar. Kaçuri, talenti Arsenalit, ftohet nga Shqipëria U21. Opinion nga Besnik Gjysdari, prepotenca e varit, por edhe ndonjë diçka tjetër. Ish treneri sporti në zi, shuhet legjenda Vangjel Koja. Prengaj, Tirana ëndër, do të jemi në Final Four. Sulmuesi është jetur pas dopjetës, nuk ndalem këtu pres të bëjmë gjëra të mëdha. Ilir Kepa, Vllaznia ka 99% shanse për kampion, treneri Bërdaric është i duhuri. Shohim zhvillimet nga futbolli evropian, skandali në Itali, grupe mafioze, pranga për ultrasit e Interit dhe Milanit. Champions League, shohim kalendarin e plot në fakt të kësaj mesjave. Sot luhen këto sfida, Salzburg-Brest, Stuttgart-Sparta e Pragës në 18:45. Në mbrëmjen e orës 21, ndeshjet e spikasin janë Arsenal-Paris Saint-Germain, Bayer Leverkusen-Milan,
Sfidat e tjera, po sot, Dortmund Celtic, Barcelona Young Boys, Inter Crvena Zvezda, PSV Eindhoven Sporting Lisbonës, Slovan Bratislava, Manchester City. Ndeshjet që luhen nesër, po në kuadër të Champions League, të fazës së ligës, Shakhtar Donetsk Atalanta, Girona Feyenoord, Aston Villa Bayern Munich, Dinamo Zagrebit Monaco, Liverpool Bologna, Lille Real Madridit, Leipzig Juventus, Shturmi Grazit Klub Brugge, Benfica, Atletico Madrid. Ndeshjet Liga e Kampioneve, Barça dhe Djalli për pikët e para. Spanjë, Reali rigjen Mbappé, por humbet portierin Courtois. Ish kapiteni Mateus, Bayern i frikshëm, më mirë se me Pepin. Mirë, me zhvillim nga futbolli evropian, përfunduam gazetën Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasqyrë shtypit për ditën e sotme, në ulik sajt marrë dhe për datën 1 tetor të vitit 2024.